Elbasan ka ndodhur një ngjarje shumë e rëndë. Një ngjarje tepër e rëndë që ka për skenar dhe ka për autor, ka për iniciues Partinë Demokratike dhe Ilirmetën, të cilët për pushtet janë të gatshëm edhe të vrasin. Dhe prandaj çdo qytetar i ndershëm i Belçit, i Elbasanit dhe i gjithë Shqipërisë duhet kuptoj që ne kemi nevojë për një proces demokratik, zgjedhor, të qetë. Ne nuk duhet bim prej provokimeve. Thirrja ime për gjithë socialistët, për gjithë qytetarët e ndershëm këtij vendi, mos bini prej e provokimeve të ulta. Partia Demokratike në gjithë ato 30 vite është identifikuar historikisht me dhunën.